Mirë, jemi e këtyrë sërishtë, si gjatë të premte, do të diskutojmë me kolegun tonë të ekonomisë, Zotin Fatos Qoqoli. Përshëndetje, Zotit Qoqoli. Përshëndetje, Nërtil. Qëfar ndodhi në 16 orë të asaj mbledhje që Rama zhvilloj me ministrat përsa i përket aspektit ekonomikë? Mendoj se u dhanë disa mesajën nërtil me rëndësi, së pari diçka që e dinim, por është mje që edhe gjithë kjeveria është ndërgjejsuar që fiskalizimi, pra jo aventur që u morë uh, një vit më përpara, ishte realisht aventur, sepse në asë një nga vëndet e Evropës nuk kanë dollur ajtë shpet, ka situa që kemi patu një eksperiencë së Kroacin, por uh, ajtë shpet dhe pa rast pilot të eksperimentoj. Eksperimenti ka dalë me sukses, këto nuk e thot vetëm qeveria, ne i besojmë biznesit, dhe biznesi, si do mos a i konsoliduar nërtil, është shiknajur. Shfar ka sjellë si fiskalizimi për biznesit? Për mendimin tim, gjë e parë që ka sjell është ullet e informalitetit, sepse jemi rreth 100% të biznesit madhë që është me fatura fiskale online dhe bi 90%, 93% që është biznesi i vogë. Këshu që këto janë si të ashtë do bitë me një hershme. Nga nga tjetër, fiskalizimi ka si edhe, edhe më shumë të ardhur në budget, edhe kjo nuk është gjë e vogël për të marrë. Ke, ke bërë dhe një grafik me, me sa për shoku, i shpjegon dhe me përqindje, për sa i përket fiskalizimit, Fatos. Po, kemi situasht realizuar disa shifra dhe gjykojmë që Kaj, kjo do të vazhdojë edhe për gjatë të viti, pra do të kemi një armë, të quajmë këshumë, do jo një leva arkimedi që të ndryshoj mm -hmm. gjerat në mënyrë radikale në por një armë të mirë për të rritur të ardhurat në budgetë. Pra kemi 100% të biznesit të madh me fatura fiskale online. Po. Êshtë uh, e vërtet, uh, situash biznesi në ratë par ka gjetur Eldoradon e ti, pa varësi se i vogli me të drejtë për disa raste edhe ankohet për kostot e uh, faturës fiskale online, por biznesi i madh ka uh, situash hargjon më pak para me njerës që më përpara uh, i merte, i pajtonte për të bërë ato registrimet e gjata me fatura, me dorë, dhe të ashti uh, situash ka, ka dhe më, më pak para që hargjon edhe më shumë ko fiton nga fatura fiskale online. Ke i tjetër, uh, kalim të i tjetër moment, taksa Kjë Kjë dhe dhe kuptuar, pra, mm -hmm. është taksa mbi prodhuesit e mdhenjë private energjisë. Këtë duhet kuptuar. Këtë duhet kuptuar. Këtë duhet kuptuar. Këtë duhet kuptuar nga qytetarët. Pra, është një taks për prodhues privat të mëdhej që nuk janë po? hidrocentralit ato hecet e vejgjën. Këta janë të vegjel dhe nuk e se eksportojnë. Këta nërtilë thjeshtë këndrejt kontratës që kanë me keshin, i akalojnë sistemit energjin që prodhojnë. Ndërsa kemi produsë të mdhej, që janë produsit, si të ashtë ato investimet të mdha nga shtatë dhe nga um, uh, agjetësia, si të ashtë një si përmarje e madhe austriake, mh, që uh, kanë kontratat kërësisht energjin që prodhojnë, flasim gjithë një përin tërëcentralin e ashtës të austriakve, apo të moglicës të uh, shtatë krapit. E shpegoj pak të zëri qëqori për eksportet, ose shqitje brënda vëndit me qëmin bin 180 euro. Pra, në rrasë se ti, mm -hmm. si tërëcentral, produs privat, i madh, po? ja shqetë keshit, sepse është një moment krize, energjia, mm -hmm. elektrike mund të jetë shumë e lartë nër tilë, 180 euro, edhe ja shqitë e 200, themi për gjdo megawatt orë që ti shet me 220 eurot i merë automatikisht bugjeti i shtetit dhe e kalon pensionistëve. Për afërsisht, sa do të fitoj bugjeti i shtetit në total nga kjo, e cila do të vilet, ka hyrën fuqi që në filim të janarit dhe do të vilet në prill. Po, e drejt, praktikisht tani që flasin, duke qënë se qmimi në bursë është në 180, nuk friton gjë. Në rrasë e qmimi do të rritet me ftojën e kosë, që me mendojët se do të vinë në gjysmën e 2 të janarit dhe në shkurt, atër e realisht bugjetit shtetit mund të fitoj edhe në nivellit të disa milion uh, eurove, sepse uh, kjo është një masë që duhet patur parasysh, nuk e se e shpikëm neve. Uh, në 30 shtator e ka marë një zëri bashkimi e Europian, edhe nivelli ka qënë pikër 180 uh, uh, euro për megavat. Ata nuk e kanë për e hecet, sepse nuk kanë shumë hecet, Norvegia nuk është vënd antari i bashkimit e Europian, ata e kanë për prodhimin e energjisë elektrike që jeton me kostët të ullët, është ui, për një kostësh është dhe era, uhum, janë dhe për, për me një djenë vërë. Kjo që qërë është, është bërë me vendim qeverijës, sepse kjo bëhet për e të parë që uh, prodhuesit e mdhejt e energjisë uh, i, i vilet kjo taksë, apo pritet minë ato në parlament? Uhum, mendoj se është një vendim uhum. i qeverijës, uh, i cili ka kaluar pak pa shumë debat, uh, është në linje në nërtil të uh, gjithë politikës uh, taksave të përkoshme në formën e kontributit social që ka bashkimin Europian. Përmendimin tim është një veprim shumë i mirë. Unë do të doja që ti ishte pak më përpara, sepse ke parasysh kemi uh, eksportuar nga këto kompanit të më dha private me qmime edhe 400-500 euro. E logaritën e rase, një kompani private të këne e prodhon megavat të orin e energjisë elektrike në nivel 30 apo 35 euro, logaritë të diferenca e qmimit. Kështu që gjykoj se është një vendimi matur dhe në rrasë se do kemi realisht qmim në tretjit nërkomtare në binë 180 euro, a i do t'i ndimoj realisht të gjitha kategoritë në nevoj duke filluar nga pensionistë. Po, kemi uh, eksportet bujtësore, ka i debat, vërtet kemi një rritjet e eksporteve bujtësore apo jo, cilat janë shifrat? Në fakt të falenderoj, sepse uh, edhe inserti që pak më përpara, po. sa po dhe, uh, ishte pikërish për natyrën e investimeve në bujësi që kanë siel të bum eksportesh bujësore. Unë nuk do të gjykoja shumë vlerën, sepse në vlerë, pavarësi se inserti e thame shumë të drejt, nërtil neve kemi uh, qmimet e rritura, pra janë qmimet e rritura në tregjet nërkomtare botërore. Por, uh, unë i përmbajem si do asaj shifret të vëllimit në sasi. Pra, ne kemi perime, fruta, të importuara më shumë gjatë të viti edhe si sasi. Ajo më ngrofë si ekonomisë, pra ajo 16% që e ka publikuar Ministria e Bujësis dhe Zhvillimit Rural pak ditë për para. Që që mendoj se është diçka për të përshëndetur, më tepër tek eksportet bujësore pavarësisht qëfar ta qeveria në mbledhen maraton 16 orë që presin nga 2030 ta kapin 1 miliard dolarë eksportet bujësore, unë do të thua që mund të kape edhe 2026. në 2026. dhe pse e them këtë? Sepse në rrasë e investojt në kapacitetit për punuese i dashën në nërtil, atër shumë shpejt këto shifra që i kemi të produkteve të papërpunuara, që i shikojmë edhe në tabel, do të shumë fishoshin dhe mund të kapnin një miliard dolar apo euro prodhime tonat të përpunuara të produkteve bujësore brënda 2-3 viteve. Kjo është situasht gjykoj aty ku qeveria duhet shikojë më shumë parat që do t'japi në sektorin e bujqësisë. Mhm. Mm Okej, okay. i i i të dyja këto tabelat e fundit, ndonë që me atë të eksportën fakt vion debatin fakt se bujqësia është një temë e nxehtë, ëh, ç'o që çol për shkak se ne jemi një vend bujqësor, pavarësisht se shpesh e themi jemi një vend bujqësor pa bujqësi. Jemi vend bujqësor e the shumë mirë që nënvizove Nërtin, ma dje kemi edhe shumë probleme, bujësia po performon mirë në pjesën e eksporteve të fruta, perineve dhe të prodhimit në sera, pavarësish problematikan që kanë patru një pjesë e fermerve të anësit, do mos ata që kanë marë uh, kredi, i kemi përmundur pra, dhe më për para. Se po shof, domate, mate, kastravet, spec, lakrë, qep, këtu jemi, uh, në eksport po, jemi fuqishëm. Ma dhe, uh, inserti që dhatë pak më për para, pikërisht i jepte edhe me shifra këto, po. uh, zëra kryesor të prodhimit, por të kemi për asusht një një po e theksoj dhe njerë, janë të pa përpunuara, janë lënde par, lënde par e merë nga toka, e vë në arkë dhe eksporton. Kuptaj. Në rras se këto domate do ishin bërë salçë, qmimi do ishte 3-4 herë më i lartë, si vlerë Dhe kuptohet edhe fitimi e ekonomisë onë në ratë partë atyre përpunuësve do të ishte shumë të ebër. Ok, Fatos Socholi të qëllit, falenderoj për gjitha këto informacione shpjegime, si do mos në mënyrë grafike, në mënyrën më të thjeshtë zuar, ne ja për cjelim publikut. Falem dhe. Falem dhe ty për fesë.